Ne është koncerti rreth së cilit do të flasim në këto momente, një nismë sa veçantë dhe bukur që synon sensibilizimin e qytetarëve për sa i përket aftësive artistike të personave që kanë vështirësi me shikimin. Por detajet kur i referohemi në tërësi këtij aktiviteti që do të realizohet pas 2 ditësh, pra konkretisht më datën 16 qershor, do të kemi mundësi të diskutojmë edhe me të ftuarin që kam në studio. Ai është gjithashtu shumë i njohur për ju që jeni audiencë besnike Radio Televizionit Publik Shqiptar. Është këngëtari Franc Koruni. Mirëmëngjes dhe mirëser dhe Franc. Mirëmëngjes, mirëser gjitha. Edhe mirë, që ka ishte bukur si që është nisma e koncertit na, nuk e di si ka lindur si ide. Në fakt, ideatori kryesor është Rezar Taga. Ai e nisi gjithë shka dhe ne e ndoqëm nga pas. Dhe u bët ne, si që është edhe titulli i koncertit. Exact, exact. Në fakt, një iniciativ shumë e bukur që mua personalisht më ka pëlqyer shumë sepse mënyra se si u trajtua tematika e koncertit ishte shumë cilësore, shumë interesante. Sa në përgjithësi, të gjitha eventet që kanë si synim promovimin e personave me aftësi ndryshe apo sensibilizimin e masave për personat me aftësi ndryshe kanë tendencën të jenë pak dashje pa dashje të krijohet ai diskriminimi pozitiv që personat në aftësi ndryshe kanë nevojë për vëmendje, duan mbështetje dhe personalisht unë gjithmonë kam qenë pak po themi kundra kësaj. Por ndryshe nga shumë evente që mund të jemi mësuar të dëgjojmë, këtë herë koncerti ka një fytyrë pak më ndryshe. Pse e them këtë? Sepse koncerti ka një nivel profesional shumë të lartë dhe ajo që do tregohet tek publiku, pra mesazhi që do përcillet vetëm me profesionalizëm dhe me performancën e artistëve që kanë vështirësi. Na zbulo disa prej artistëve që do të marrin pjesë. Që kanë vështirësi me shikimin dhe artistë të tjerë që nuk kanë. Pasi ata që do të jenë në skenë praktikisht janë o njerëz në karrierë o muzikantë që ushtrojnë profesionin e tyre, ndoshta jo në efektet e projektorëve, por e bëjnë në mënyrë shumë të mirë në për institucione të caktuara muzikore dhe jo vetëm. Kështu që do ketë disa po themi artistë, zhaneri i këngës patjetër do jetë kryesori, ai që do mbizotrojë. Do ketë bashkëpunime mes artistëve që kanë vështirësi në shikim, të moshave dhe të vogla, por që janë shumë talentuar, me artistë të rritur, po themi. Tash unë mund të përmend disa, po jo të gjithë, sepse okay, dua që të ketë pak për të ketë një efekt surprizë, po do ketë emra si Bojken Lako, do të jetë Eranda Libohova, ka disa personazhe që të gjithë bashkë do krijojnë një buqetë shumë të bukur artistike dhe do të jetë Gent Rushi me bendin bashkë me Sokol Marsin, të cilët kanë punuar për gjithë pjesën, po themi, artistike. Nuk do mungojnë, po themi, surprizat apo gjëra që do e bëjnë spektaklin të duket pak ndryshe në skenë. Po si e keni konceptuar pjesën e koncertit në tërësi? Është tentuar të bëhet një gjë relativisht origjinale, mënyrën se si do prezentohet koncerti, mënyrën se si do dalin numrat njëri pas tjetrit, është diçka që për mua është origjinale, unë nuk e kam parë të paktën këtu në Shqipëri që ai lloj formati të mund të jetë në një koncert muzikor. Përgjithsisht, domethënë është një lloj formati që është midis show-t dhe koncertit. Pra nuk do kemi vetëm muzikë, do të thuash. Nuk do të kemi vetëm muzikë, patjetër, do ketë, domethënë muzika është epiqendra e asaj që do ndodhi, por mënyra se si do prezantohet gjithë ajo që do të luhet, po themi, nga artistët, do të jetë origjinale. Unë, në fakt, kur mbaj mend në fillim, kur filluam diskutime, do më thënë që qëfar do ndodhë në këtë koncert, kush ishte synimi, vetëm në një pik, po themi,
binim dakord të gjithë. Cila ishte ajo? Niveli shumë i lartë artistik që do ketë për gjatë koncertit. E garantoj. Jo vetëm emër, patjetër, patjetër, eksakt. Në fakt është refer, një emër është referencë mirë gjithmonë. Gjithmonë patjetër. Megjithatë, do të kemi edhe një sër elementësh të tjerë që pa diskutim do të përbëjnë edhe do të japin një vlerë të shtuar koncertit në tërsi, por është hera e parë që realizohet një nismë e tillë në Moskaboj. Nuk është era e parë, por si çdo nisëm ka originalitetin e vet dhe fytyrën e vet, po themi, artistike dhe të gjitha me radhë. Unë e thashë dhe pak në fillim, në përgjithësi koncertet e eventet e kësaj natyre në një herë kanë prirën që të jenë pak, po themi, të tregojnë një lloj, që mos jemi përsëritës, do më thënë, një lloj diskriminimi pozitive, që do të quaja unë, që nuk ka asgjë të keqe, por që në të vërtet nuk e ndihmon një artist që ka një aftësi ndryshe. Përgjithsisht, artistët, kur arrin një lloj niveli caktuar, flasin të gjithë të njëjtën gjuhë, sepse vështirësitë për të bërë art të mirëfillt në një pikë tutje janë shumë të mëdha për të gjithë. Domethënë, është pa që vështirë të luash, po themi, të bësh muzikë të vështirë si për njëri që nuk ka një aftësi ndryshe, si për njëri që e ka. Në rastin e personave që nuk shikojnë, ndonjëherë është dhe pak paradoksale, sepse muzika nuk ka nevojë të shikohet dhe ndihet dhe mund të interpretohet fare lehtë pas sy, por janë një seri gjërash të tjera, teknike, jo partiturat, jo pjesa e formimit muzikor, që në një farë mënyre një person aftësi ndryshe me vështirësime që kemi mund të ketë për gjatë formimit të artistika. Por edhe kjo, sot që flasim, është një barierë që nuk, që kalohet me shumë lehtësi, sepse ka specialist, ka format ndryshme me cilat mund të punoj një person që ka vështirësi me shikimin, domethënë, dhe këto në një farë mënyrë teknologjia dhe shumë gjëra të tjera janë zbutur. Dhe një njeri, një fëmijë vogël, po themi, që kur i nis të merret me një veprimtari artistike, mund të dalë shumë mirë që të jetë jo vetëm një muzikant normal, por të mund të bëjë dhe karrierë fare mirë nëse ka dëshirë dhe vullnet. Kjo është ajo që ne duam të transmetojmë në fakt nëpërmjet koncertit. Ky është qëllimi kryesor i koncertit. Ky është qëllimi për të sensibilizuar në një farë mënyrë që të gjithë njerëzit në momentin që punojnë fort dhe duan të arrijnë rezultate, janë të barabartë. Janë të barabartë sepse i përbashkon sfida. I përbashkojnë, po themi, gjithë vështirësitë që mund të hasin për gjatë formimit të tyre. Dhe në fakt, më interesante akoma, ajo që nuk bie në sy, është vështirësitë e mëdha që kanë njerëzit që nuk kanë asnjë lloj problemi të dukshëm të paktën. Ka shumë njerëz që kanë vështirësi të padukshme, ka vështirësi sociale, ka vështirësi psikologjike që janë shumë herë më problematike se një vështirësi fizike që është vetëm teknike. Ka njerëz me vështirësi ekonomike, ka njerëz me domethënë me një sër problematika që nuk bie në sy. Dhe në një farë mënyre kur një problem në dukje është qartasi, po themi, i dukshëm, normalisht të gjithë automatikisht dhe vetë personat që kanë vështirësi, po themi, fizike, kanë tendencën që të jenë, po themi, pak paragjykues, pak nënvlerësues, sepse është më se normale. Dhe sa të nevojshme janë të tilla nismash, pra siç është rasti i koncertit ne që do të realizohet pas dy ditësh, kur shohim këtë lloj realiteti që ti sapo përshkrove? Kjo nisëm në fakt është fiks në një periudhë, po themi, të mirë, sepse ky lloj paragjykimi ka filluar, po themi, avash-avash të zbutet në shoqërinë tonë. Jo plotësisht, pa tjetër që ka vend për përmirësim në çdo aspekt, dhe më thonë, por nga që ka filluar të zbutet,
tani më vjen një koncert që nuk tenton të thot, shiko, kini vëmendjen tek personat me aftësi ndryshe, te fëmijët me aftësi ndryshe, sepse ka nevojë nesër pas nesër për të rritur, por thot, dëgjoni një koncert të bukur dhe çuditun ose jo, nëse personat që kanë arritur, po themi, sukses, në fëmijëri e kanë nisur me një aftësi ndryshe ose me një, po themi, vështirësi teknike fizike. E qartë, ndërkohë disa detaje teknike përsa i përket organizimit të koncerti që do thot ku do të kemi mundësi të ndjekim dhe ku do të jepet? Po, koncerti është një koncert veror plotësisht, sepse do jetë tek amfiteatri Liçenit. Do të zhvillohet ditën e njëjtë në orën 8. Koncerti do jetë me ftesa elektronike, por kjo nuk do të thotë që njerëzit që nuk do vin për të dëgjuar koncertin dhe janë aty pranë amfiteatrit, nuk do mirëpriten sepse kauza është e përbashkët, do jenë dyert e hapura. Jo kushdo, se ata që duan të luaj në një lojë në telefon atë mbasdite nuk kam se ta bëjnë ta po bësha ka, po bësha. Po bësha ka. Kështu që do tjetë, si që thashtë e jetën në orën 8, do të ketë shumë numra, përgjithsisht muzikë shqiptare, do ketë dhe elemente të spikatur të muzikës huaj, do të ketë materiale autoriale nga vetë artistët, coverat të ndryshëm, këngë që do bëjmë bashkë, po themi, muzikantët që kanë dhe ata që nuk kanë. Mua më pëlqen të them fakt që nuk kanë pasur vështirësi fizike, sepse më duket sikur jo, sepse më duket personalisht më duket sikur vështirësitë janë gjithmonë në fillim, pasi ti i kalon ajo që ndodh me një profesionist është thjesht vazhdimi i veprimtarisë dhe i zhvillimit të aftësive të veta në vijim. Ndaj ke një mesazh thirrje për të bërë sot? Të njëjtën është ditë e bukur, s'ka shi. Hajde ne ndiqni një koncert që besoj do t'ia flej, do t'jetë i bukur.